Kryetari i shoqatës së biznesit të vogël dhe të mesëm të Shqipërisë Albert Nasto në një deklaratë për shtyp ka denoncuar evazionin fiskal në biznesin e vogël dhe të mesëm të qarkut të Korçës. Sipas tij, ky evazion shkaktohet për shkak të paaftësisë dhe tolerimeve të drejtoreshës së drejtorisë rajonale të tatimeve Korç, Daniela Liço, si dhe punonjësve të kësaj drejtorie. Sa vjet ka e komanduar kjo drejtoresh? Ka 5 vjet. Këto 5 vite janë antiligjore në 5 vite sepse nuk duhet të komanduar, por të paktën jo më shumë se një vit duhet të rekomanduar dhe duhet të jetë emëruar. E dyta, informaliteti në këtë qark. Sipas nesh është rreth 37-42%. Pra me informalitetin kuptojmë një korrupsion, një evazion, kuptojmë mikmarrje, kuptojmë selektivitet. Mos harrojmë janë miliona dhe miliona lekë që duhet të ishin futur nga ky informalitet, duhet të ishin futur në buxhetin e shtetit dhe tani këto nuk janë. A ka evazion fiskal në këtë qark? Unë them që ka shumë. Dhe themi që ka shumë dhe shikoni ç'bëhet nëpër kuponat tatimor, për kuponat tatimor dhe fiskalizimin. Shumë subjekte sot në qarkun e Korçës nuk janë të fiskalizuara, sepse i lejon kjo drejtori këtu që kemi mbrapa ose kjo drejtori që kemi mbrapa. Nuk ka mundësi në mes qyteteve një lokal që bën apo një restorant apo dikush tjetër, një hotel bën një xhiro kaq të madhe rreth 2-3 milion në ditë, nuk ka asnjë kupon tatimor. Kjo është një punë e dobët e kësaj drejtorie, sidomos e drejtoreshës që drejton këtë institucion që paguhet me taksat e biznesit dhe taksat e qytetarëve. Kjo drejtoresh është marrë jashtëzakonisht, sipas dhënave që ne kemi dhe sipas ankesave që ka bërë biznesi i qarkut Korçës, është marrë shumë fort me çështjen e zgjedhjeve dhe ka vajtur në shumë biznese, ka bërë presione të tilla që kanë qenë deri në mbyllje biznesesh, në qoftë se ju nuk do votoni atë që dua unë. Kjo drejtoresh, nga kjo drejtori që drejton, ka thënë kur i nxjerr kontrollet në teren, ka thënë që diku do vini dhe diku s'do vini. A do të kallëzojmë ne këtë drejtoresh për këtë informalitet, për këtë korrupsion, për këtë evazion dhe për këtë shpërdorim për marrjen me politik dhe marrjen me zgjedhje dhe presionin ndaj biznesit? Ne e themi është sirisi e kësaj shoqate ta dinë të gjithë, si qytetarët dhe biznesi që unë përfaqësoj, se ne do hapim çështje kallëzim penal në SPAK për këtë drejtoresh për shpërdorim detyre. Për të gjitha këto, kryetari i shoqatës së biznesit të vogël dhe të mesëm të Shqipërisë Albert Nasto ka bërë me dije se është përgatitur një kërkesë padi për në SPAK për drejtoreshën dhe punonjësit e kësaj drejtorie.